që kjo është një deja vu, për mua që kjo në... Qështja e nepotizmit ka përplasur partit që dikur ishin në pushtet e aktualisht janë opozit me vetëvendosjen që tani u theq me vendin. Ministri Infrastrukturës Libor Aliu i është përgjigjur akuzave për punësimin e motrës së tij në odën e farmacistëve, për çka tha se nuk ka qenë në dieni. Ka qenë aktive edhe më herët, ka qenë aktive edhe në kohë kur ka qenë ministri nga partia juaj, ka bërë zime administrative, ka bërë zime për me ndalë hajnit të ndryshme. Ne barnat ndryshme, e ka për detyr me e bat pun, dhe pra kjo nuk ka qenë punësim. Oshtu e ka marrë atë detyr. Pse oshtu, qysh oshtu, unë asë që kam idin, por këtë mbase do të mund të asjarojnë edhe ta të odës, edhe ta të ministrisë, pse pikrisht kjo. Pas diskutimeve të shumta mbi këtë temë, kryeparlamentari Glauk Konjufca pati një propozim për ligjvënësit. A pajtoni si deputet të Kosovës, të gjithë që ka jemi 120, që kush nuk e ka asë një familjar të punësum në institucionit publike, mos me fol heq. Lidhur me këtë, Konjufca konkretizoi edhe një rast duke i përmendur punësimin e një familjari, deputetës e PDK-s, Ganimete Musliut. Gana e ke pas në shërbimin e jashtë motrën tone. A e ki ende? A o pranu me konkurs? A ka qenë konkurs i gane profesional si pas mendimit tënd? A ka qenë pranimi për motrën tënde profesional në shërbimin e jashtëm të Republikës Kosovës? Nëse gane ti me nën, që motra jote o pranu në njërë profesionale, bash nuk ki drejt hiq me qilë gojen që të kuvend për nepotizëm. Kjo nxiti reagimin e deputetës Musliu, e cili akuzoi vetëvendosjen për diferencime politike. Sa i përket motrës tem, ju e ke pas, po e kam zyrtare të lartë në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe jam shumë krenare për to. Po ju jeni ata që e keni kryqëzu motrën time vetëm për një fakt biologjik që ajo është motra ime. Dhe tani, ju jeni ata diferencus. Politikë që e thashtë dhe në fjalimin tim për para. Motra Gonës, si një kuader i shkolluar në Gjermani, në të gjitha nivellet, është kryqëzu me faktin pse është motra Gonës, është kryqëzu për faktin genetik. As kryetari i kuvendit nuk u ndal me kaq, duke thënë se lista e punësimeve familjare e deputetëve opozitar mund të arrijë deri në 150 persona. A pe kupton të deputetëve opozitar?